mëngjes. Mëngjes, Si je Shpres? A je mirë? Shumë mirë. Nina kthehet Shpresa edhe me një histori nga Stambolli. Kthehemi sërish kësaj radhe, edhe kësaj radhe me Spitalin, rrjethin e spitaleve private Acibadem, me qendër në Stamboll. Është rrjeti më i madh dhe është lidhur në fushën e mjekësisë. Në vitin 2010, në tetor të 2010-s, e kanë hapur edhe qendrën e transplantit të organeve. E padyshim jo vetëm në Acibadem, por edhe në tërë botën, veshka është organi më i shpeshtë i transplantimit, apo për me pa një histori më të detajuar, kur duhet të intervenohet, sa gjatë jetojnë personat pas transplantit, këto dhe shumë të tjera i shohim bashk. Evet. Evet. Është themeluar për të shërbyer komunitetit për nevoja shëndetësore. Diku një spital privat i vogël, i cili shtrihej vetëm në territor të Stambollit, por që shumë shpejt u bë lider në fushën e mjekësisë. Në tetor të vitit 2010, rrjeti i spitaleve private Acibadem hapi qendrën e transplantit të organeve. Në këtë qendër, por edhe në tërë botën, veshka është organi më i shpeshtë i transplantimeve. Por në cilën shkallë të sëmundjes duhet bërë ky intervenim? Transplantation is, we will talk about kidney transplantation. Transplantimi i veshkëve është transplanti prej një donatori. Mund të jetë donatori i vdekur apo donatori i gjallë tek një pacient. Pacienti me probleme në veshkët e njohur si end-stage kidney disease, sëmundje të fazës së fundit të veshkëve, duhet të transplantoj veshkën, përndryshe pacienti do të ketë dializë, sepse pacienti i fazës së fundit të sëmundjes së veshkëve nuk mund të jetojë. Trajtimi më i mirë për pacientat e fazës së fundit është transplantimi i veshkëve. Pra ne këtu bëjmë transplantim të veshkëve prej donatorëve të gjallë dhe të vdekur. Transplantimi i veshkës është i domosdoshëm kur ajo është e dëmtuar në shkallën më të madhe. Në botë, pacientët me sëmundje në fazës së fundit po rriten dhe nëse pacienti është në këtë shkallë, atëherë atij i duhet dializa apo transplantimi në mënyrë që të jetojë. Në të kundërtën, pacienti nuk mund të jetojë sepse veshkët nuk punojnë për shkak edhe të toksicitetit të lartë në gjak. Në rast të dështimit të veshkës, ne ofrojmë dializën për zëvendësim të terapisë së veshkës, e cila gjithashtu është opsion i mirë. Unë jam e lumtur që ne e ofrojmë këtë opsion mirë, po ky nuk mund të bashkëveprojë me transplant të veshkës, sepse gjatë sesioneve të dializës pacienti në maksimum e pastron gjakun diku rreth 50% për 3 ditë në javë. Trajtimi me dializë mund të ketë disa efekte negative, që janë mungesë të apetitit, humbje në muskuj, sepse siç e dim, sistemi kardiovaskular lodhet shumë gjatë sesioneve. Në anën tjetër, kur pacienti kryen transplant të veshkës dhe ka një veshkë valide e cila punon dhe i bën gjitha funksionet në lidhje jo vetëm me heqjen e toksicitetit, por gjithashtu me prodhimin e vitaminës D. Këto prodhime të veshkës janë shumë të rëndësishme, sepse i ndihmojnë pacientit që të ketë palce të shëndosha, të eshtrave që të mos kenë sëmundje të këtij lloji ose anemisë. When you are in dialysis, you cannot just Transplantimi i veshkës në krahasim me dializën është sigurisht trajtim më i mirë. Ndonjëherë pacienti nuk gjen donator ose ndonjëherë pacientët janë në situata të tjera mjekësore, gjë që nuk ja lejon transplantin e veshkës, por për këto situata ne ofrojmë trajtimin me dializë. Pacientët me probleme në veshkë janë më me fat në krahasim me pacientët e fazës së fundit të sëmundjes në veshkë. E vendosur në grupin e spitaleve ndërkombëtare në Stamboll, kjo qendër posedon një ekip të trajnuar në botë me një historik transplantesh. We started our program here 6 years ago and we have reached the number 846. Ne kemi filluar programin e transplantit të veshkave këtu 6 vjet më parë dhe kemi mbri numrin 846 në transplantim të veshkës dhe jemi me të vërtetë të lumtur që punojmë këtu.
Ne i zgjedhim pacientët me kujdes, gjithashtu edhe donatorët dhe sigurisht që ne dëshirojmë që edhe pacientët me dializë të kenë transplant, por më së shumti në shtetin tonë donatorët janë donatorë të gjallë, të afërm ose jo të afërm. Misioni ynë parsor është që të mos i lëndojmë donatorët sepse janë njerëz shumë të kujdesshëm dhe ne nuk mund ta lejojmë që donatorit të vuaj pas operacionit. Kështu që ne jemi shumë të kujdesshëm në zgjedhjen e dy palëve dhe për këtë shpëtimi i pacientit është në nivel të lartë. 95% ka qenë në fund të vitit të 5. Ne jemi shumë të lumtur për këtë, nëse këtyre pacientëve nuk do ju bëhej transplanti, ata do të ishin të vdekur. Cila është mosha më e mirë për të bërë një gjë të tillë? Chronologic age is not important. The biological age is important. Sometimes Mosha kronologjike nuk është e rëndësishme, por mosha biologjike është. Ndonjëherë kemi pacientë të grup moshave të 60, të cilët mosha biologjike është më e re se atyre që janë të 40. Rastet më të vjetra janë marsi 72 vjeçar dhe donatoria 87 vjeç. Ky e fundit ka qenë rasti transplantit që e kemi bërë 5 vite më parë dhe sot donatoria dhe marsi janë gjallë e shëndosh. Ajo e dhuroi veshkën e saj tek vajza e vet, 62 vjeçare, sot 68. Pas transplantit, marsi të veshkës i duhet pak më shumë kohë për të kthyer në gjendje normale në krahasim me dhuruesin, shërimi i të cilit zgjahet përgjatë qëndrimit 2-3 ditor në spital. donor surgery is a minimal invasive surgery. Për donatorin operimi ka prerje minimale, në kohë të mëhershme prerjet kanë qenë 20-25 cm për ekstratim të veshkës, por tani ne e bëjmë operimin minimal, operim laparoskopik, ku prerjet janë 1 deri në 2 cm. Nëse kemi të bëjmë me prerje inguinale të ijes, prerjet janë 5 deri në 6 cm, ose nëse kemi të bëjmë me donator femra, ndonjëherë ekstratimi i veshkës bëhet përmes vaginës me vetëm 1 cm prerje, ku pas një kohe nuk mund të shohësh kurfar shenje. Kështu që për donator, zakonisht shërimi zgjat 2 deri në 3 ditë qëndrim në spital dhe 1 javë jashtë spitalit. Në anën tjetër, për marrës, shërimi është më i gjatë sepse operimi është ndryshe, kështu që shërimi për ta është 7 deri në 10 ditë qëndrim në spital dhe jashtë spitalit pas disa javësh. Pas transplantit, pacienti duhet përdorur disa ilaçe, por që sasia e tyre zvoglohet me kalimin e kohës. When you have a transplant, it's not your kidney. Pas transplantit, pacienti duhet të marrë ilaçe imunosupresive. Këto ilaçe i ndihmojnë trupit të pacientit ta pranojë veshkën dhe jo ta refuzojë atë. Edhe nëse kemi të bëjmë me binjak ndonjëherë dhe ata i përdorin këto ilaçe. Këto janë të sofistikuara, ku në kohë të mëhershme ka pasur ilaçe të cilat nuk kanë qenë të lehta në përdorim, por në këtë kohë nuk është e vështirë. Këto ilaçe e parandalojnë refuzimin e veshkës tek marsi. Pacienti duhet i përdor këto barna rregullisht përgjatë gjithë jetës, mirë po dozat zvoglohen. Në fillim pacienti duhet i marrë këto ilaçe në doza të mëdha, të cilat e ruajnë pacientin nga çdo lloj infeksioni. Ne i mësojmë pacientët që të jenë të kujdesshëm. Ata duhet të rrinë në shtëpitë e tyre në javët e para. Më pas, nëse dëshirojnë që të dalin jashtë, duhet që ta mbajnë maskën, gjithashtu nëse pacienti jeton me persona të tjerë, është shumë e rëndësishme që të gjithë të mbajnë maska gjatë 3 muajve të parë pas transplantit, sepse maska i mbron ata nga infeksionet në ajër. Për sa do të zgjas jeta pas këtij intervenimi? Statistikat për jetëgjatësinë e pacientëve pas transplantimit janë: për 1 vjet mbijetesa e pacientit është 100%, për 5 vite rreth 95% dhe një shkallë e lartë të suksesit, por përgjithsisht shkalla e mbijetesës për pacientët pas transplantit është 80 deri në 90%. Shkalla pas 10 vite e mbijetesës është 75%, ndërsa jetëgjatësia më e lartë e pacientit që ka kryer transplant është pothuajse 40 vjet. Në shtetin tonë ka njerëz që kanë transplantuar veshkën dhe është funksionale, që 25, 30 deri në 35 vjet. Kishte pra Acibadem në Stamboll. Në Stamboll e pam për historisë, se po ta marrë edhe gjysmë minuti. Pas transplantit, shkalla e jetëgjatësisë se personave që kanë bërë intervenimin është 80 deri në 90%. Kështu që ka një statistike mirë, numrat mirë. E historie shohim përsëri në bllokun e shënimeve, po tash është koha për sport.